Viti i hidhërimit. Pasi myslimanët dolën nga rrethimi ekonomik dhe bojkoti shoqëror i Qurayshëve, i dërguari i Allahut humbi në atë vit dy nga ndihmësit e tij më të rëndësishëm. Humbi të shoqen, nënën e besimtarve, të madhen Khatijxhe bint Khuwejlid, e cila që e para që i besoi profetit alayhis salam, që e vërtetoi profetin alayhis salam dhe që ajo shpenzoi të gjithë pasurinë e saj të madhe në rrugën e Allahut. Nëna e besimtarve Khatijxha ka ndruar jetë në moshën 65 vjeç, 3 vjet para Hijretit, në muajin e bekuar të Ramazanit. Humbja e saj i shkaktoi profetit alayhis salam dëshpërim të thellë dhe dhimbje të madhe. Kur vdiq Khatijxha, bija e saj, Fatimia, filloi të qante mbështetur në trupin e babait të vet, të dërguarit të Allahut, dhe thoshte: "Ku është nëna ime? Ku është nëna ime?" Me të shpejt, erdi Gjibrili tek profeti alayhis salam dhe i njoftoi: "Thuaj Fatimes se Allahu ka ndërtuar për nënën tënde një shtëpi prej floriri në xhennet, në të cilën nuk ka as zëra të ngritur e as zhurm." Tre ditë pas Khatijxhes radhiyallahu anha, ndroi jetë edhe Ebu Talibi. Ebu Talibi, kur i dërguari i Allahut dëgjoi se kishte ndruar jetë xhaxha i tij, ndjeu një dhimbje të madhe të fortë që ndroi pranë tij, i fërkoi ballin djathtas e majtas dhe tha: "O Xhaxha, rite një të vogël, u përkujdese për një jetim dhe ndihmove jetimin të rritur. Prej meje Allahu të shpërblef me të mirë." Pastaj, në kulmin e dhimbjes, i dërguari Allahu të tha: "Mbi këtë popull u mblodhën dy pësime të rënda dhe unë nuk di se cili është më i rënd." Po në këtë kohë Qurayshët filluan t'ia shpërsonin fyrjet dhe armiqësinë e tyre. Përmbledhje. Një vit pas përfundimit të rrethimit ekonomik dhe bojkotit shoqëror të Qurayshëve kundër myslimanëve, i dërguari Allahut humbi dy mbështetësit e ndihmësit më të rëndësishëm. Humbi gruan e tij, nënën e besimtarve, të madhen Khatijxhe, dhe xhaxhan e tij Ebu Talibin. Profeti alayhis salam u hidhërua shumë për humbjen e tyre, për humbjen e atyre dy vetave, dhe atë vit ai e emërtoi viti i hidhërimit.